AutoOccasion Center Kamberi. Vetura nga Zvicra të të gjitha llojeve. Tek ne vetura mund ta bleni me kredi ose leasing. Veturat tona janë nga dora e parë me garancion deri në 24 muaj. Përzgjidhni veturën tek ne. Ne ju asilim në Kosovë. Për më shumë vizitoni webfaqen ton www.autookasioncenter.ch. AutoOccasion Center Kamberi.